الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تداش في فليز المسلمان فلندريمي تكون الله تلرسور لفدريمي دي باشا شوف شمي تدرقور انتون محمد مي فاميلي نتي شوكة تي ذن بتجيث أطاعت تسيلة ايتي نوذن تي دينا ديتن اجوكيمت Çdo musliman e ka për detyrë që ta respektojë të dërguarin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wassalam. Tu nënshtrohet mësimeve që solli Muhammedi alayhi salam, të pranoj gjykimet që ka dhënë Muhammedi sallallahu alayhi wasallam, të vëjë në zbatim ligjet e tij. Dhe në qofë se linë ndë një mos marveshje, duhet që ti referohet për gjykim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe jo një ligji tjetër, apo diku që nuk gjykon me ligjet që solli i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Përveç kësaj, muslimani duhet të pëlqej mësimet e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ligjet dhe gjykimet e ti. Në rrasë se njëriu nuk i ka këto gjara, nëse njëriu nuk i ka këto gjara, i nuk i ka përmbushur dëshminë se Muhammedi është i dërguari i Allahut. E thamë që një prej të drejtave në Islam është e drejta të dërguarit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë arsye po flasim për dëshminë se Muhammedi është i dërguari i Allahut, po flasim për disa detaja, të cilat i përfshin dëshmia se Muhamedi është i dërguar i Allahut dhe nuk ka dyshim se njeriu s'mund ta pranojë Muhamedin alayhi wasallam si të dërguar të Zotit, nuk quhet besimtar musliman në rast se nuk i pranon ligjet që solli i dërguari i Zotit Muhamedi alayhi wasallam. Nëse rregullat, normat dhe ligjet nuk i merr prej dërguarit të Zotit, po i jep të drejtën vetes apo dikujt tjetër që të vendos ligje apo të marr ligje për dikujt të besoj si të lishme ligjet që bie ndeshme shëriatin, të cilën e solli dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra kush nuk i pranon ligjet që solli pejgamberi alaihi wasallam, apo nuk i pëlqen ligjet që solli dërguar Zoti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ose pëlqen një ligj që bie ndeshme ligjin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, beson të lejuash një ligj që bie ndeshme ligjin që solli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ky njeri i ka bërë shok Zotit. Ky njeri ka mohuar dëshminë se Muhammedi është i dërguari i Allahut. Edhe nëse njeriu pretendon se është musliman, pretendon se e beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dërguar të Allahut, nëse ai nuk e konsideron pejgamberin si pikë referimi për gjykim, në qovë se aji nuk i pranon ligjet që solli pejgamberi a.s. nëse nuk i pëlqen ligjet që solli pejgamberi a.s. Në rast se beson se ka të drejt vet, apo se ka të drejt dikush tjetër që të vendos ligjet që bie ndesh me ligjet e shëriatit, ky njeri e ka mohu dëshminë se Muhammed ishe dërguar Zotit. Ky njeri me këtë gjahë nuk mund tjetë musliman. Pra, duhet ta kemi parasyr që dëshmija se Muhammed a.s. është i dërguar i Zotit, do të thotë që të pranosh ligjet që solli ai, të pëlqesh ligjet që solli i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo vetëm kaq, por dëshmia se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Zotit do të thotë që ne të zbatojmë ligjet që solli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që ne të referohemi ligjeve që solli i dërguar i Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në rast se lindë ndonjë konflikt, ndonjë mosmarrveshje mes njerëzve, duhet që ti referohen për gjykim Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi ka sjellë vërtetën, ligjet që solli dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam janë ligjet që vendosin drejtësi, i japin secilit hakun, të vërtetën,
i japin atë që kërkon. Shëriati Muhammed a.s. gjykon në mosmarrveshje që kanë lindur, që lindin dhe që kanë lindur mes njerëzve. Mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ndajnë të vërtetën nga e pavërteta, tregojnë se cila është e mirë dhe cila është e keqja, kush janë vlerat e larta të moralit dhe kush janë veset e ulta. Ligjet, normat ligjore dhe rregullat që solli i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam japin zgjidhje për problemet e njerëzve në çdo kohë dhe në çdo vend. Një ndër mrekullitë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është edhe legjislacioni që solli ai sallallahu alaihi wasallam, një legjislacion koherent i përshtatshëm për çdo kohë në çdo vend me kapacitet të plot për të dhënë zgjidhje të gjitha problemeve që u lindin njerëzve në çdo kohë dhe në çdo vend. Dhe zbatimi i ligjit të shariatit ndër shekuj ka treguar aftësinë, kapacitetin e tij të lartë. Muslimanët me ligjin e shariatit kanë udhëhequr, kanë qeverisur njerëz të kulturave të ndryshme, të mentaliteteve të ndryshme, madje komunitete të ndryshme fetare në vende të ndryshme, që nga Arabia e deri në lindjet e Evropës, nga Azia qëndrore e deri në Spanjë, nga vendet arabe e deri, domethënë në ekuator, domthonë disa vende afrikane deri në ekuator, pra ose afër ekuatorit, këto vende pranuan Islamin. Në këto vende u përhap Islami dhe kuptohet që muslimanët i udhëhoqën me ligjet e shariatit, i qeverisën me ligjet e shariatit. Në këto vende u zbatuan ligjet e shariatit. Muslimanët arritën që të përmirësojnë jetën e këtyre njerëzve, të zgjidhin problemet e tyre, të vendosin drejtësi, të normalizojnë gjendjen, të vendosin qetësi, të vendosin rend. Dhe gjithë kjo të regon kapacitetin e lartë të ligjeve të shëriatit për zgjidhjen e problemeve të njerëzve, për vendosin e drejtësis, për vendosin e rendit, në mënyrë që njerëzit jetojnë me kënajsi dhe në begatim njërësi, qetësi e rend. Por, ligjet e shariatit që solli i dërguar i Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ngërthen dy gjëra: anën materiale dhe anën shpirtërore. Ligji i shariatit prek edhe ndjenjën e njeriu, ka të bëjë edhe me shpirtin e tij. Kështu që ligji i shariatit nuk mund zbatohet në mënyrë të përpikt, në mënyrë të plot nga njerëz të cilët nuk kanë bindje në këtë ligj. Njerëz që nuk e pëlqejnë këtë ligj, njerëz që nuk e njohin vlerën e këtij ligji, se ky ligj për shembull ngërthen dhe besimin në Allahun, besimin ditën e gjykimit, ka punën e dëshmisë, punën e betimit, ka gjëra të cilat kanë bënë me devocionin fetar, me kushtimin e njeriu ndaj Allahut të lartësuar. Nëse njeriu nuk beson Zot, nuk beson ditën e gjykimit, nuk beson se ligji i shariatit është një ligj hyjnor, nuk ka se si domethënë ta zbatoj këtë ligj në mënyrë perfekte. Pra muslimanët zbatojnë këtë ligj me bindje se është ligji i Allahut të lartësuar, e respektojnë këtë ligj si ligj të shenjtë, prandaj dhe zbatueshmëria e ligjit të shariatit është më e lartë se sa e ligjeve të tjera, sepse njeriu beson se ky ligj nuk është ligj njerëzor, nuk është produkt i mendjes njerëzore. Njerëzit në përgjithësi, ligjet e prodhuara nga njerëzit, ligjet e vendosura nga njerëzit, i zbatojnë jo si ligje të shenjta, jo si ligje të paprekshme, po thjesht, domethënë ndjejnë veten të detyruar, e ndjejnë veten në një farë mënyrë të imponuar që ti zbatojnë ato ligje, ndërsa muslimanët i zbatojnë ligjet e shariat me kënaqësi, si adhurim, si përulje, si nënshtrim ndaj Allahut të lartësuar, sepse janë të vetëdijshëm se ky ligj është ligji i Allahut subhanahu wa taala. E rëndësishme mbi fjalë është të kuptojnë çdo musliman se duhet që ti dorëzohemi ligjet të shariatit, ti nënshtrohemi Allahut të lartësuar duke zbatuar këto ligje, duhet që
të zbatojmë ligjet e shëriatit në familjet tona, në vetvetet tona, në mardhënjet tona me njërzit, por edhe ata cilët të udheqin punët e muslimanve, qeverisin punët e muslimanve, edhe njërzve në përgjithësi e kanë detyrë që të zbatojmë ligjet e shëriatit, këto e kanë detyrë dhe kanë përgjithësi para Allahot rrëtuar për diçka të tilë. Përveç kësaj kemi detyrë që t'i pëlqejmë ligjet e shëriatit, sepse janë ligje dhe të Allahu të lartësuar, shëriati është ligjë hynor. Allahu subhanahu wa ta'ala kërkom për nesh që t'i dorëzohemi ati, u enibu ila rabbikum u eslimu leh. Kthehuni tek Zoti juaj dhe dorëzohuni ati. Allahu i lartësuar në ka të reguar në Kur'an se si kishe njerëz të cilët deklaronin se i besonin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por ama kur ftoheshin që të gjykonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mosmarrveshjet, konfliktet që u lindin aty me njerëzit, ata nuk ktheheshin për gjykim tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por shkonin tek të tjerë, nuk e pëlqenin gjykimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Përveç nëse gjykimi do të ishte në favorin e tyre, pra nëse ata e dinin që kishin se Muhamedi do të jepte hak, nxitonin për të hapur proces gjyqësor tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjykonte në favor të tyre. Ndërsa kur e dinin se gjykimi i profetit sallallahu alaihi wasallam nuk do të ishte në favorin e tyre sepse nuk kishin të drejtë, ata atëherë shkonin për të gjykuar tek të tjerë. E kjo nuk është sjellje besimtare, kjo është sjellje njerëz hipokrit. Njerëzish hipokrit, njerëzish që nuk janë ndështruar Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu i lartuar ka thënë në Kur'an, Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa amanu bima unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. A nuk i vëren ata të cilët pretendojnë se i besojnë asaj që të shpallë ty dhe asaj që ju shpallë atyre para teje, pra pejgamberëve para teje, të cilët dëshirojnë që të gjykohen nga taguti, shkojnë për gjykim tek ligjet e tjera dhe jo tek ligji i shariatit, jo tek i dërguari i Allahut që gjykonte me ligjet e Allahut subhanahu wa taala. Pra shkojnë për të gjykuar, dëshirojnë që të zgjidhin mosmarrveshjet me një ligj tjetër dhe jo me ligjin e shariatit, ndërkohë që janë urdhëruar ta timohojnë ligjet e tjera, timohojnë ligjet që bien ndesh me shariatin, të mohojnë lishmërinë, lejueshmërinë e ligjeve të cilat bien ndesh me ligjet e shariatit. O yuridu shejtanu an yudhillahum dalalan ba'ida, shejtani do që t'i çojë ata në humbje të largët. O idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa. Kur u thuhej atyre, e jani tek ajo që ka shpallur Allahu dhe tek i dërguari, munafikët largohen. Kur u bëhe i thirrja hipokritve, hipokritët janë ata cilët deklarojnë besimin islam, marrin pjesë në rritet fetare me muslimanët, por në zemër fshehin mos besimin. Me zemër nuk e besojnë Allahun dhe të dërguarin e ti Muhammedin a.s. Me zemër nuk e pëlqejnë ligjin e shariatit, nuk e duan ligjin e shariatit, por shtiren sikur e duan Allahun të dërguar në ti dhe besojnë Allahun të dërguar në ti. Një prej shejave të këtyre njerëzve është se kur ftohen për ke ligji i shariatit, ata nuk vinë, por shkojnë për zgjidhur problemet e tyre tek ligjet e tjera, para pëlqejnë ligjet e tjera kundrejt ligjit të shariatit. Fekejfe i dha asabet hum musibet hum bima kaddemet e idihim thumme gja uke jahlifun e billahi in aradna illa ihsana u të ufiqa. Si do tjetë puna e tyre, halë e tyre, kur ti godas ndë një fatkejsi për shkak të gjunaheve të tyre, për shkak të kundërshtive të tyre ndaj Allah dhe të dërguarit të ti, se fatkejsit, problemet të lashet, vinë për shkak të kundërshtimit që njeriu i bën Allahut dhe dërguarit të tij. Pra kur ti godas në një fatkeqësi për shkak të gjunaheve, krimeve të tyre,
ata vinë të këti dhe betohen se ne kemi pas si qëllim vetëm që të shuaj mos marveshjet mes njerëzve. Vetëm që ti bashkojmë njerëzit dhe të eliminojmë problemet mes tyre. In aradna illa ihsana wa tawfiqa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid 'anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Mutaj Allahu lartuar thot, Allahu lartuar e di se çfarë ka në zemrat e këtyre njerëzve. Pra ai e di që zemrat e tyre nuk janë të pastra. Zemrat e tyre nuk kanë besim. Fa'idhhum. Por thot ti këshilloj ata. Thot ti e para je largohu prej tyre. Këshilloj ata dhe thua ju atyre fjalë prekse, se mbase do të marrim mësim dhe do të heqin dorë nga fshehja e mosbesimit e do t'i nështrohen Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Në çdo pejgamber e kemi dërguar që njerëzit ta respektojnë, ta dëgjojnë, t'i binden me urdhrin e Allahut, me leje me caktimin e Allahut të lartuar. Walau annahum idhzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwaban rahima. Sikur ata mbasi i bën padrejti vetes, mbasi bën gjunahe, të vinin tek i dërguari Allahut dhe t'i kërkonin falje Allahut, e të kërkonte falje i dërguari për ta, t'i kërkonte falje Allahut të lartuar për ta. Allahu lartuar do t'ua falë aty gjunahet, sepse Allahu lartuar është pendim pranues dhe mëshirbarës. Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Pasha Zotin tënd. Ata nuk besojnë derisa të të marrin ty për gjykues në mosmarrveshjet që lindin mes tyre. Në mosmarrveshjet që lindin ndërmjet tyre. Hatta ju hakimuka fima shajara bejnëm, thumbe la e gjithu fi enfusihim harajam mimma kadajt, dhe të mos ndjejnë pak nëjësi kundrejt gjykimit tanë në zemrët e tyre, e ti dorzohen plotësisht Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra njerëzit nuk e përmbushin besimin deri sa ta marrin për gjykuas Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të mos ndjejmë pak kënaqësi ndaj gjykimit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam zemër, dhe të dorëzohen ligjit islam plotësisht. Vetëm në këtë mënyrë njeriu bëhet besimtar tamam. Në qoftë se këtë nuk e ka, sipas ajetit të Kuranit ai nuk mund të jetë tamam besimtar. Besimtarët kuftohen për tek Allahu i lartësuar dhe i dërguar i tij për gjykuar mes tyre, thonë, dëgjuam dhe respektua. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Besimtarët kur ftohen për tek Allahu dhe i dërguar i tij për gjykuar mes tyre, thonë dëgjuam dhe respektuam. Dhe këta janë njerëzit e shpëtuar. Kur ftohen besimtarët për tek gjykimi i Allahut i dërguar i tij, dëgjojnë dhe respektojnë. Në rast se njeriu ftohet për të pranuar gjykimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe devion nuk e pranon, atëherë ai ose ka dyshim ke gjykimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose ka nifak, ka hipokrizi në zemër, ose mendojnë se gjykimi i Allahut dhe gjykimi të dërguarit Zotit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është i padrejtë, se nuk ka mundësi tjetër. Si ka mundësi që nuk e pëlqejnë gjykimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Si ka mundësi që nuk e pranojnë gjykimin që solli i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Siç e përmenda edhe pak më parë, ligjet e shariatit kanë kapacitet të vendosin drejtësi dhe të zgjidhin problemet që kanë njerëzit. Ligjet e shariatit janë ligje të pandryshueshme, por janë ligje elastike.
Ligjet e shëriatit janë ligje që vlejnë për çdo kohë dhe për çdo vend, por duhet kemi parasysh që ligjet e shëriatit kanë lënë hapësirë për të bëjë shtihad jo në kundërshtim me ligjet e pandryshueshme të shëriatit, por në përputhje me to, për gjëra aksidentale, për gjëra, për probleme të cilat u lindin njerëzve dhe kanë nevojë për shpjegim ligjor. Pra ligji i shariatit është një ligj elastik, është një ligj i përshtatshëm për çdo kohë dhe për çdo vend. Është një ligj që bën lehtësime për njerëzit, është një ligj që siguron jetën, siguron pasurinë, siguron të ardhmen e njerëzve. Është një ligj në hijen e cilit njerëzit jetojnë qetësi, begati dhe mirësi, sepse këtë ligj e ka vendosur Allahu i lartësuar. Dhe padyshim që ligji i vendosur nga Allahu i lartësuar është ligji më i drejtë, është ligji më i mirë. Allahu i lartësuar i krijoi krijesat dhe ai që krijoi krijesat e di më mirë se çfarë u përshtatet atyre, prandaj ka thënë në Kur'an: "A nuk di ai i cili ka krijuar?" Allahu i lartësuar e di se çfarë na përshtatet neve. Në mënyrë që njerëzit vendosin një ligj të përkryer, ligj të përsosur, ligj të përshtatshëm, duhet që të kenë të paktën dy veti. E para, të kenë dije përfshirëse. Dije që njeh gjitha problemet, gjitha hallet, gjithçka që ka përndodhur dhe vendosin njohën në mënyrë të detajuar midet, shijet e njerëzve dhe të vendosin ligj që u zgjidh hallat dhe problemet njerëzve e bën drejtësi tek njerëzit. Por njerëzit nuk kanë dituri mbi gjithçka. Sado i ditur të jetë njeriu, ai nuk arrin të shpjegojë gjithçka, nuk e kap dot gjithçka. Mendja e njeriu ka një kufi. Arsyeja e njeriu me arsyeën e tij nuk arrin që të kap gjithçka. Me logjikën e vet njeriu nuk mund të shpjegojë gjithçka. Përderisa njeriu nuk ka dije mbi gjithçka, atëherë ai nuk ka aftësi që të jap të vendosë ligje të cilët garantojnë drejtësi, vendosin drejtësi, ligje që japin hakun gjithë së cilit pa i bë pa drejtësi as kujt. Ligj të përshtatshëm për çdo njeri, domethënë ligj që përshtatet për çdo kohë dhe për çdo vend dhe që zgjidh problemet e njerëzve. Ligji që e bën këtë gjë është vetëm ligji i Allahut të lartësuar, sepse Allahu ka dije mbi çdo gjë. Subhanahu wa ta'ala. Kjo është e para. Përderisa njerëzit nuk kanë dije për mbi gjithçka, ata nuk kanë aftësi të vendosin një ligj që zgjidh gjithë problemet e gjithë njerëzve, problemet që lindin çdo kohë dhe në çdo vend, nuk mund të vendosin një ligj të përshtatshëm për çdo kohë dhe për çdo vend, nuk mund të vendosin një ligj që garanton drejtësi, nuk mund të vendosin një ligj të mirë. Prandaj vërejmë se njerëzit ndryshojnë ligjet nga një kohë në tjetrën, vërejmë që vendoset një ligj në sot për shembull ndrohet pas një jave, pas një muaji, pas një viti, pas 2-3 vitesh për shkak se shikohen problemet metat dhe gjithmonë ligjet kanë nevojë për ndryshim dhe për riparim, pra ligjet e njerëzve. Nëse ligji i Allahut të lartësuar ka ligji i Allahut, ka gjëra që janë pa ndryshueshme, ka edhe gjëra elastike, ka edhe gjëra në të cilat ka hapësirë, domethënë për ka hapësirë për të dhënë zgjidhje njerëzve, për të zgjidhur hallet dhe problemet e njerëzve, ka hapësirë për të bërë ijtihad, me fjalë për të dhënë shpjegime ligjore, por që nuk bie ndesh me ligjet e shariatit. Pra, ligji i shariatit është një ligj koherent, ligj i përshtatshëm. Tjetër, njerëzit pra për të vënë vetia e dytë që duhet ketë ligjvënësi është objektiviteti. Që kur të vendos një ligj, ta vendos me objektivitet, ta vendos me drejtësit, mos e vendos ligjin ndobit vetë me fjalë dhe ndëm të një tjetëri. Dihet që njerëzit kanë dëshira, kanë pasione, dhe përderisa njerëzit kanë dëshira dhe pasione,
kuptohet që ligjet do t'i vendosin për plotësimin e dëshirave vetjake. Nëse ligjet do të lihen dorë të njerëzit, nëse vendosja e ligjeve do të jetë dorë të njerëzit, atëherë ata kanë për t'i vendosur ligjet sipas dëshirave tyre. Sepse nuk janë të zhveshur nga dëshirat, nga pasionet. Për vendosjen e një ligji të drejtë, sikurse e përmenda, duhet që njeriu duhet që ligjvënësi të jetë i drejtë, duhet që ligjvënësi të jetë objektiv. Të mos anoj nga një palë në dëm të një palë tjetër. Këtë gjë njerëzit nuk e kanë. Sepse kështu ka kriju Allahu me dëshirë dhe me pasione. Prandaj vërejmë, domethënë, vendoset një ligj që për shemb favorizon një komunitet caktuar, por dëmton një tjetër, ose vendoset një ligj që favorizon një pjesë të shoqërisë dhe dëmton një pjesë tjetër të shoqërisë. Një ligj që favorizon për shembull pushtetarët, qeveritarët dhe dëmton të tjerët, ose vendoset një ligj që mbron interesat e të pasurve për shembull dhe dëmton interesat e të varfërve, ose vendoset ligj që mbron interesat e drejtuesve dhe dëmton interesat e punëtorëve, shërbëtorëve e kështu me radhë. Këto janë problemet e ligjeve që vendosin njerëzit. Megjithëse i ndryshojnë ligjet nga një kohë në tjetër, përsëri këto probleme janë evidente. Janë probleme që nuk mund të shmangen, se gjithsesi njeriu është subjektiv. Njeriu ka dëshira, ka pasione. Allahu lartësuar jep gjykim të drejtë. Allahu lartësuar vendos drejtësinë. Këto dy veti gjenden vetëm tek Allahu lartësuar, dije e përgjithshme dhe gjykimi i drejt pa anuar, pa drejtësisht nga një palë në kundërshtim të një palë tjetër. Përderisa këto dy veti ka vetëm Allahu lartësuar, vetëm ai është ligjvënës. Dhe ligjet duhet merren vetëse nga shariati që është ligji i Allahut subhanahu wa taala. Elus Allahu lartësuar që të bëjë të dobishme këtë që dëgjova. Do të shkëputem për disa momente, do të kthehem në pjesën e dytë të këtij emisioni inshallahu taala për të vazhduar me disa gjëra të tjera, të cilat janë detaje që i përfshin dëshmia se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, të dashur vëllezër musliman, ndër pika që i përfshin dëshmia se Muhamedi është i dërguari i Allahut, është edhe fakti se ne duhet që ta marrim atë për shembull, të ndjekim sunetin e tij, domethënë traditën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Duhet që kur kemi mosmarrveshje të referohemi Muhamedit alayhissalatu wassalam për zgjidhjen e mosmarrveshjeve. Nuk duhet që të japim përparësi mendimit të një tjetri kundrejt gjykimit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kundrejt vendimit të dërguarit tonë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk lejohet që ta kundërshtojmë të dërguarin e Allahut Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu lartësuar thotë në Kur'an: "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Për ju i dërguari i Allahut Muhamedi është shembull i mirë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli ynë, është shembulli ynë në besim. Ne duhet kemi atë besim që ka pas Muhamedi alayhissalatu wassalam. Në mënyrën e kryerjes së riteve fetare, në mënyrën e kryerjes së ibadeteve duhet të marrim për shembull Muhamedin alayhissalatu wassalam. Në sjellje duhet të marrim për shembull Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë duhet të kemi besimin që ka pas Muhamedi alayhissalatu wassalam, duhet që t'i bëjmë ibadetet siç i bënte Muhamedi alayhissalatu wassalam, siç është namazi, agjërimi, haxhi e të tjera. Gjithashtu duhet që të kemi sjelljen që ka pas i dërguar Zoti Muhamedi alayhissalatu wassalam, të respektojmë normat e sjelljes
të cilat i respektojnë të i dërguar Allahut Muhammed a.s. për shemë normat e sjeljes me prindrit, me vlezrit, me motrat, me fëmijët tanë, me njerëzit e fisit, me fëmijët, me shoqërinë që na rrethon, me kolegët, me punëtorët, me bashkëpunëtorët, me shërbëtorët, me qeveritarët, me qeverisurit, me gjithë. Duhet që të respektojmë normat e sjelljes që respektojnë të i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu duhet që të kemi moralin e lartë ose të synojmë që të kemi moralin e lartë që ka pasur i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Duhet që të kultivojmë moralin e lartë që ka pasur i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, bujaria, mikpritja, sinqeriteti, çiltërsia, trimëria, burrëria, turpi, durimi, mirënjohja, mirëbërja, maturia. Këto pra kanë qenë disa nga virtytet e larta të dërguarit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam. Në gjitha këto ne duhet ta marrim për shembull të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasalam. Duhet i marrim mësimet që solli Muhammedi sallallahu alaihi wasalam, ti pranojmë, ti zbatojmë, wa ma ataakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Gjërat që ua jep i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam, merrni, dhe ato që do ka ndaluar i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasalam, lërini. Ka njerëz që thonë ne zbatojmë vetëm Kur'anin. Çfarë ka Kur'ani e zbatojmë? Çfarë e ndalon Kur'ani, ne e quajmë të ndaluar dhe e largohemi prej saj. Ndërsa gjërat që ndalohen në hadithe më të ose për këto gjëra thonë ne nuk kemi pse t'i pranojmë. Apo thonë ato nuk janë gjëra të ndaluara. Qëndrimi këtyre njerëzve është devijim. Është devijim nga e vërteta, sepse edhe i dërguar Allahut bën gjëra të ndaluara, sigurisht e ka bërë Allahu lartuar në Kur'an. Dhe hadithet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam shpjegojnë Kur'anin, shtjellojnë ose shpjegojnë urdhrat e përgjithshëm, cilat përmenden në Kur'an. Hadithet e të dërguarit ton Muhamedit sallallahu alajhi wasallam themelojnë dhe rregulla apo norma ligjore të cilat nuk janë përmendur në Kur'an. Kështu që është domosdoshmëri ti referohemi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të pranojmë dhe të zbatojmë hadithet e të dërguarit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur'ani dhe Suneti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam manifestojnë një tërësi unike. Kur'ani nuk mund shpjegohet pa hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk mund zbërthehet pa hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk mund zbatohet pa i referuar haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mallkon gratë të cilat hiqnin vetullat e tyre, domethënë shkulnin qimet e vetullave apo rregullonin qimet e vetullave. Kjo është një punë ndalume, që bënit të tatuazha, që mprehnin dhëmbët për zbukurim, gjëra këto me cilat ndryshonin natyrën e krijimit që Allahu lartësuar i ka dhënë njerëzit. Pra i mallkon këto kategori njerëzish apo femrash për shkak këtyre gjunave të mëdha që bënin. Një grua merr vesh dhe shkon dhe i thotë, mora vesh që ti ke mallkuar këto kategori. E pse i ke mallkuar? Thotë, pse të mos i mallkoj, thot, ato që i ka mallkuar i dërguar i Allahut, dhe për gjunahet cilat i ka ndaluar Allahu i lartësuar në Kur'an. Kjo është kuptimi me fjali thënë se Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ajo gruaja i thotë, po unë kam lexuar Kur'anin nga fillimi dhe në fund dhe nuk kam parë ndonjë ajet ku mallkohen këto kategori. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu thotë, nëse do ta kishe lexuar me vëmendje Kur'anin, kishe për ta gjetur këtë gjë, sepse Allahu i lartësuar ka thënë, "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë që ua jep i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam merrni, dhe atë që ua ndalon Muhammedi alayhi salatu wasalam lëreni. Disa njerëz pretenduan se e donin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, prandaj Allahu i lartësuar i vuri në provë me ajetin e Kur'anit: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum." Thuaj, nëse ju e doni Allahun, më ndiqni mua, që të dojë Allahu dhe t'ua fal gjunahet. Kush e do Allahun, ndjek sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në rast se dikush pretendon se e do Allahun, por nuk e ndjek sunetin e të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ky njeri pra
nuk ka dashurinë e duhur për Allahun e lartësuar, po ta kishe dashurinë siç duhet për Allahun subhanahu wa taala, kishe për ta ndjekur me përpikmëri sunetin e të dërguarit ton Muhammedit alayhi wasallam. Prandaj El Hasan El Basri rahimahullahu taala ka thënë, disa njerëz pretenduan se e donin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se e donin Allahun, pretenduan pra se e donin Allahun dhe Allahu subhanahu wa taala i vuri në provë me këtë ajet, thuaj nëse doni Allahun, më ndiqni mua. Ajetin që e përkthyem edhe pak më parë. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu ka thënë në Kur'an, wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Nuk i takon besimtar dhe besimtares kur Allahu i lartuar dhe i dërguar i tij gjykojnë për ndonjë çështje, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, që ta kundërshtojnë duke zgjedhur diçka tjetër. Nëse vendos Allahu dhe i dërguar i tij për diçka, nëse kemi një ajet apo një hadith që flet për një çështje dhe ka dhënë sqarim, ka dhënë shpjegim, ka vendosur një rregull për ta, nuk lejohet që ne t'i referohemi diçka e tjetër, nuk lejohet që ta kundërshtojmë atë që ka thënë Allahu dhe që ka thënë i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu gjithashtu ka thënë në Kur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi, o besimtar, mos i jepni përparësi diçka e tjetër kundrejt Allahut dhe të dërguarit të tij, domethënë kundrejt Kur'anit dhe sunetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka njerëz që për shembull e dëgjojnë hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, po e kundërshtojnë se filan dietar për shembull ka thënë kështu dhe ashtu. Apo në filan mezheb, në filan shkollë juridike për shembull thuhet kështu dhe ashtu. Përderisa kemi një hadith të saktë nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk lejohet që ta kundërshtojmë atë me mendimet dhe qëndrimet e njerëzve. Ose për shembull thotë që logjika ime nuk arrin që ta kap këtë gjë që përmendet në një ajet apo përmendet në një hadith. Dhe në këtë mënyrë nuk lejohet kundërshtohen mësimet e Kuranit apo mësimet dhe ligjet e normat e sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se siç e përmenda edhe në pjesën e parë të këtij emisioni, njeriu nuk din gjithçka dhe nuk arrin që t'i jap shpjegim çdo gjëje. Se po ti po dinte njeriu gjithçka, po të kishte aftësi njeriu për të dhënë shpjegim gjithçkaje, po të kishte aftësi njeriu për të vendosur norma ligjore që sigurojnë drejtësi e kështu me radh, atëherë njeriu do të ishte hyjni. Po njeriu është rob i Allahut, është në dorën e Allahut të lartësuar, është krijesë e Zotit. Prandaj nuk lejohet që të refuzohen mësimet që përmban Kurani apo normat ligjore që ka sjellë dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me pretekste të tilla se nuk ma pranon logjika apo se nuk përshtatet me idenë me shijen time, ka njerëz domthonjë që shprehen kështu apo se bie ndesh me traditat, me zakonet e njerëzve, të gjitha këto nuk kanë përparësi ndaj asaj që ka thënë Allahu dhe ndaj sunetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët e ummetit islam kanë qenë në një mendim dhe vazhdojnë të jenë në një mendim se nuk lejohet që të kundërshtohet hadithi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me mendimet e njerëzve. Kushdo që merr një vesh një hadith Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nuk lejohet që ta lëjë atë për shkak të mendimit të kujtdo qoftë për njerëzve. Kështu ka thënë Imam Shafiui rahimahullahu taala, ejma al-ulama ala an man istabanat lahu sunnet nëbi sallallahu alaihi wasallam lem jekun lehu li jedahu li qawli kainin men kana. Kështu ka thënë Imam Shafiui rahimahullahu taala. Ndërsa Imam Malik ibn Anas Allahumma shiroft ka thënë, kullun yukhadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr wa ashara ila qabri nëbi sallallahu alaihi wasallam. Për çdo njeriu mund të marrësh dhe mund të lash. Çdo njeriu mund t'i merrë mendime dhe mund t'i refuzohen, përveç këtij që është në këtë varr dhe ka bërë shenjë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra vetëm qëndrimet, gjykimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, normat, rregullat që solli Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk mund të refuzohen. Sa ato janë nga Allahu i lartësuar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka folur nga vetvetja. Gjithçka që ka thonë dhe ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që kanë lidhje me mesazhin hyjnor, me përcjellën e mesazhit, me shariatin e tij sallallahu alaihi wasallam, që kanë lidhje me ibadetet,
Të gjitha këto gjëra pra Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i ka marrë nga Allahu i lartuar, prandaj nuk lejohet që të kundërshtohet Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Imam Ebu Hanife, Allahu mëshiroft, ka thënë: "Idha sahha al-hadithu fa huwa madhhabi." Nëse vjen hadithi i saktë, ai është madhhabi im, ai është mendimi im. Imam Ahmedi, Allahu mëshiroft, ka thënë: "Ajibtu li aqwamin arafu al-isnada wa sihhata yadhhabuna ila qawli Sufyan." والله عز وجل يقول فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم ثوت بي حبي متا نيرس تصيلت نيوهن حديثين نيوهن ده سنيدت حديثيت و مرن م منديمت سفيان پر لان حديثن ده مارن قندريم نو سمنديمن سفيان سفيان كا كان ني ديتار يشوار ديتار ماث حديثي كا كان فقيه اذروس dhe më thënë hafizë hadithesh Sufjan e Thauri, Allahu më shëroft. Pastaj Imam Ahmedi thot, nërkohë që Allahu i lartësuar ka thënë fel jahdheri ledhini u khalifuna anë emri, letë ruhen ata të cilët e kundështojnë urdhën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se mos bijen në devijim fitna au ju sibehum adhabun e lim, apo se mos i prek dënim e dhemshëm nga Allahu i lartësuar. Pastaj ka thënë Imam Ahmedi, e të drejmë e fitna, a e di qështë fitnja e përmendur në ajet, el fitnetu është shirkë, ka thënë fitnja është shirkë, njëriut bjerë shirkë, pra letruhen atë që kundështërën udhërën e Muhammed Osam, se mos ulin dyshim zemrës, mos bjen devijim, përfundojnë shirkë në kufrë, mos besim Allahu në ruaj, se kundështimet janë udhë që e qënë njëriut në kufrë, në shirkë, mos besim, në devijim, prandaj njeriu duhet të ruhet. Ka thënë Imam Ahmedi në fundin e thënies së tij, la'allahu idha radda ba'dha qawlihi an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlak. Mund të ndodhë që njeriu të refuzoj disa thënie të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të lind në zemër devijim, e kështu shkatërrohet. Prandaj duhet që muslimani të ruhet nga kundërshtimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Parë të këtij ummeti kanë pas shumë të rëndë që të kundërshtohen në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, Abdullah ibn Abbas, i cili ka qenë një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thotë për qendrimet e Abu Bekrit dhe Omerit, që ishin dy shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "Yushiku an tanzil alaihim hijaratu min as-sama. Aqulu qala Allahu rasuluhu wa yaquluna qala Abu Bakr wa qala Umar." Kan frikë se do të bien gur nga qielli. U them ka thënë Allahu dhe ka thënë i dërguar i tij, e më thon, ka thënë Abu Bekri dhe ka thënë Umeri. Abu Bekri dhe Umeri, dy shokët më të mëdhtë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dy njerëz më të mirë të ummetit pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, nëse qëndrimi i Abu Bekrit dhe Umerit, nëse thënjet e tyre, mendimet e tyre bien ndesh me hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, hadithi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka përparësi. Ky ka qenë qëndrimi i shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ky ka qenë qëndrimi i dietarëve të ummetit. Nuk ka dietar, nuk ka njeri të pagabushëm përveç Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se pejgamberët kanë qenë të pagabushëm në përcjellje mesazhe hyjnore. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i pagabushëm siç e kemi sqaruar në përcjellje mesazhe hyjnore. Prandaj kur vjen ndesh qëndrimi mendimi dikujt me hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duhet të japim përparësi hadithit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu lartuar ka lajmëruar në Kur'an nga paralajmërimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se nga kundërshtimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se kush e kundërshton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, masi e merr vesh të vërtetën, ai ka të pas dënim të rënd. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Kush e kundërshton të dërguarin mbasi e ka marr vesh të vërtetën dhe ndjek një rrugë tjetër, jo rrugën e besimtarëve, ne thot Allahu lartuar do ta mbajmë në rrugën që ka zgjedhur për vetveten dhe do ta çojmë që të vuajë dënimin e djegës në xhehenem. E sa përfundimi i keq është ai. Abdullah ibn Zubair al-Humeidi tregon se një herë e pyeti Imam Shafiun për një hadith, i tha, "A pranon ti këtë hadith? A punon me këtë hadith?" Imam Shafiu tha: "Mos vall, po shikon se un kam në belin tim brez priftrish që kur dëgjoj një hadith nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të shprehem se e pranoj apo nuk e pranoj, e vënë në zbatim apo nuk e vënë në zbatim, pra nuk duhet thuhet kështu."
E njëjta pyetje i është bërë dhe Ibn Khuzaimës, Allahu më shiroft, dhe ka thënë me fjalë që nuk bëhet një diskutim i tillë me hadithin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, shikohet kuptimi i tij, shikohet se a është i saktë apo jo. Në rast se kuptimi i hadithit është i qartë dhe hadithi është i saktë, nuk ka më diskutim. Pra dietarët e ummetit ton këtë pikë nuk e vinë në diskutim. Ibn Shihab az-Zuhri, Allahu më shiroft, ka thënë, e kam pyetur për ca hadithe në cilat përmendet për shembull se kush e bën këtë punë nuk është prej nesh, dhe çfarë kuptimi kanë këto hadithe. Ibn Shihabi, Allahu më shiroft, ka thënë min Allahir risala wa ala ar-rasulil balagh wa aleyna at-taslim, ka thënë mesazhet, mësimet dhe lajmet fetare janë nga Allahu. Detyra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që të na përcjellë mesazhin, na përcjell fen, dhe detyra jonë është të dorëzohemi Allahut të lartësuar dhe të pranojmë gjithë ato që na kanë ardhur nga Allahu i lartësuar. Elus Allahu i lartësuar, që ti bëjmë të dobishme këto që dëgjuam. Ktu ne i kemi mbyllur, kemi mbaruar pikat që përfshihen në dëshminë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Do të flasim inshallahu taala në emisionin e ardhshëm për grupet të cilët kundërshtojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe problemet që kanë ata të cilët kundërshtojnë udhën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj do të flasim për disa të drejta të tjera në Islam me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Elus Allahum që ti bëj të dobishme këto që dëgjuam, walhamdulillahi rabbil alamin.